Torneu Pavarësia që zhvillohet çdo vit në Kosovë me rastin e shpalljes së pavarësisë këtij shteti, do të ketë të shtunë edicionin 11 të tij, në të do marrin pjesë boksi nga Shqipëria, Malizi, Maqedonia dhe vendi organizator Kosova. Nga vendi ynë Federata Shqiptare e Boksit ka përzgjedhur këtë sportist për të marrë pjesë në kombëtarin ton, të drejtuar nga trajnimi i njohur Zev Gjoni, ndërto trajan sportist Shkodran dhe pikërisht Arjon Kajoshi që do konkurrojnë në peshën 75 kg, Bekim Vjerdha në peshën 81 kg dhe Albert Kapaj në peshën 91 kg. Përveç tyre pjesë kombëtare do jetë boksier kryeqytetës Alban Beqiri, i cili do konkurrojë në peshën 75 kg. Pritet që të katër këta sportistë konkurrojnë fort për të zënë vendet e para dhe për të merituar medalje të arta të këtij turneu të përvitshëm. Ndeshja do zhvillohet në padinë e sportit të Prishtinës dhe pritet të ndiqen me interes nga dashamirësit e këtij sporti, të cilët duhet thënë se çdo vit i kanë dhënë një atmosferë shumë entuziastë sportistëve pjesëmarrës. Turneu Pavarësia do të jetë i pari aktiviteti këtij viti, ndërkohë që në muajin e ardhshëm më pas, boksier Shkodran pritet të marrin pjesë në disa turnete të tjerë dhe më të rëndësishëm, ku padyshim do të ndojnë sukseset.